Ndikimin në 55 sekonda penal, bashkëngjënimin i pandej Orisopol Fram Njaçaj dënohet në rrugën e përjetshëm. Udhja e dënimit kryenin burr të sigurisë së lartë. Në aplikim në nëjën 1990 kodë procedurës penale, provën materiale, arma me numër 282-75, si dhe gëzhoja e sekuestruar në ngjarje, ka lënë favor shtetit, si ditë në cilën e regjistruar përgjimet ambientale dhe komunikimet telefonike të asjeson. Ky është vendimi i gjykatës së shkallës së parë në Shkodër e cila pasi vlerësoi provat e paraqitura dhe dëgjoi dëshminë vetë të akuzuarit dhe dëshmitarëve të kësaj ngjarje, i dha dënimin burgim për jetë 20 vjeçarit Sokol Mjacaj, i cili vrau dyturist të çek Mikael Zvatës dhe Ana Kosinova në korrikun e këtij viti në fshatin Prekal. Mjacaj u shpall fajtor për veprat penale, vjedhje me pasoi vdekjen dhe mbajtje pa leje të armëve e municioneve luftarake. Ashtu si në seancën gjyqësore të 3 nëntorit, edhe në këtë seancë të 5, Mjacaj të vetmen fjalë që përsëriti përpara trupës gjykuese ishte ajo e kërkesës për mëshirë, ndërsa prokuroria e kishte dhënë që seancën e kaluar pretensën e saj dhe kishte kërkuar burgim për jetë. Në këtë seancë u dëgjua vetëm pala mbrojtëse, e cila kërkoi zbutje të dënimit me argumentin se Mjacaj ka pranuar krimin dhe ka rrëfyer çdo gjë përpara togave të zeza. Në të njëjtën kohë, avokati Alvira Jakova nuk kursu as akuzat mbi vetë gjykatën që nuk i pranoi as gjykimin e shkurtuar dhe as ekspertimin psiqik klientit të saj. Gjithashtu ajo nuk kursu as organin e akuzës në kritika, duke theksuar se prokuroria luajti një lojë të pandershme ndaj të pandehurit. Prokuroria me argumentimin e ballafaçimit luajti një lojë të pandershme në kurrizë të pandehurit. Dënimi dhënë nga prokuroria nuk është në proporcion me rrezikshmërinë e veprës së të autorit, në kuptimin e tërësisë së fakteve të rrethanave. Sokol Mjaçaj ka pranuar veprën e kryer dhe pranon akuzat, por kërkon një mas dënimi tjetër nga ajo që ka dhënë prokuroria. 20-vjeçari Sokol Mjaçaj, i cili kreu krimin pas drekën e 3 korrikut 2015, ka pranuar ngjarjen duke e rrëfyer në detaje përpara trupës gjykuese në gjykatën e Shkodrës. Megjithsa ai kërkoi mëshirë, faktet dhe provat e grumbulluara sollën dënimin e tij për jetë për këtë krim të dyfish ndaj turistëve çek. Tashmë 20-vjeçari do të vuajë dënimin në një burg të sigurisë së lartë, ndërsa ende nuk dihet nëse çështja e tij do të apelohet apo jo nga pala mbrojtëse. Në të gjitha seancat gjyqësore ndaj tij kanë marrë pjesë përfaqësues të ambasadës çeke, ndërsa kanë munguar familjarët e 20-vjeçarit Mjacaj.